variant is good. Vdekje me porosi. Krimtaria me re filmit e skenaristit dhe regjizorit Arian Çiliqi, shfeqart një realitet të cilin çdo kush nga ne e ndjen, e përjeton, bëhet pjesë e situatave tepër të vështira dramatike. Tragjikomikja është tëmbra e kilit me këtë film të ri të Çiliqit. Personazhet në ndërturjen e dramacitetit filmik, hera herës në duken si kur diku i kemi parë realisht në jetën e përditshme. Kjo është një shtrije e penës dhe regjisë Arianit që të skalis karakteret të cilët flasin lirshëm dhe fuqishëm në film. Me një staf realizues shumë të përkushtuar, me një kast aktorësh që ndjen shumë mirë nën personazhet e tyre, filmi Vdekje me porosi vjen saktësisht i realizuar bukur. Ka thënë baba që ti mund të rishke shpia një sartë. Zini vënd, po. Aktorët kanë thithur si bleta nga lulja nektarin, karakteret e personazheve të tyre dhe misisht falenderojnë Arianin që u krijoi mundësin për këtë bashkëpunim. Një bashkëpunim i shkëlqyer me skenarist dhe regjin Arian Çiliqit. Filmi ka një temë tepër interesante. Jemi në proces xhirimi. Ka edhe aktorë të tjerë të nderuar si Bujara Sjeriu, Diana Proko, por pyetja juaj është për vend, sepse do të një pyetje që kur do bëhet divorci me Arianin? Unë më mirë le dritës se sa të le skenaret edhe regjinë Arian Çiliqit. Kur ishim të rinj, ne nuk dinim se që bënë, ne kupton? Ishim shumë të dashuruar, bënim shumë pas njëri tjetëri. E di. Dhe kur kuptova unë gugu, kisha në vilu 7 Një film komedie, unë ndjehem gjithë një komode. Aqë më shumë me Arianin që kam punuar edhe komedi të tjera. Ndihem shumë mirë me ta. Ky është një film tragjiko-komik, dhe duke qenë i tillë vështirësia është më e madhe, por është dhe kënaqësi kur arrin të bësh personazhin që të është caktuar. Ne kemi punuar maksimalisht. Vlerësimin pastaj e bën publiku. Për ti mos u shqetëso. Do ta bëj vetë gjithë. E do të bëj një funeral, Moxhaxha. Po do të bëj një funeral Moxhaxha që ta ketë lakmi në gjithë qyteti. Filmi i parë me televizionin publik shqiptar. Bashkëpunimi i parë në film me Arianin. Duke qenë shkodran, e gjetët adresën e njëri tjetrit në këtë bashkëpunim? Kjo e fundit më pëlqen shumë. Duke qenë shkodran, gjetëm bashkëpunimin, po nëse mirëfillit do të kishte qenë kështu, do e kishim bërë intervistën në Shkodër, jo këtu në Tiranë. Megjithatë, Ariani e ka atë vetin që sjell humorin e Shkodrës, e përpunon me Beratit, po themi, e përpunon me një qytet tjetër, dhe van kalon një lloj, ku të themi, një lloj batute mas batute, e cila nuk dallohet më, është Shkodranse, është Beratse, është Dursake, është Tiranse, është fakti që për mua është bashkëpunimi i parë, dhe si mik i vjetër, fëmijë i tij Arianit, do të thotë që Ariani i zgjedh. Nuk ka rëndësi miqësia me të, nuk ka rëndësi afrimiteti, nuk ka rëndësi lidhjet e përditshme etj. Po ai person, ai aktor, ai që mund të animoj Arianin, mund të animoj, e ofron të puna e ti. Për mu ishte fat që këte ofertë më bërë sot. Ta dish, unë jam nga ato që i vën gjoksin punës. Si kur ta dija. E dish do të në kugash. Ja. Kugash do me thëmë pëllumë i egrë. I egrë? Po? Po ti e i butë babush. Soni, na thoni diçka mbi marrëdhëniet tuaja me baba Gugashin. Gugashin? Si dhe kam me Gugashin? Me cekën dhe se të toshe. A, cekën po, po nuk jam djali cekës. Këto pun i ngatron Arian Çiliqi. Në fakt, ky është filmi imi tretë me Arianin, paka shumë plotësohet një trilogji imja, një interpretim me Arianin. Është personazhi im, është djali i Gugashit, kështu po, se për pak desh u kish kuptuar, i cili ndonë se hynë vonë në film ose në dramaturgji, është një personazh kyç, sepse mendoj që shtynë për para gjithë veprimin dramatik. Paka shumë për mua është në ngjarja në film, dhe në qofë se në film kemi paka shumë një zbulim karakterish që në fillim një plan, dhe në fund filmit, ky
vjen dhe shfaq disa plane. Shpresoj ta kem realizuar. Ariani mendoj që është I vetëm në zhanrin që ka, si regjisor autor në telekomeditë që krijon. Kam përshtypjen se Ariani nuk është të shkruan personin, edhe për të tjerë, po themi aktor pismarës, por unë, pra Soni, e gjej veten shumë tek personazhi që I krijon me penën e tij. Gjagja, kot po të pyes, gjithë këto prona që ke, gjithë këto toka që ke, sa ndej, këndej, I ke të registruara? I ke me hipotek? Ore, ku I ku gjagja e? Hem, ku shërën me u buçkën, e? Buçka! Ti e shi bidur, gjagja, e di si do të mbaj bilet, apo jo? Do të mbaj më mirë se që ke mbajtur ti. Mbaj, mbaj. Ti e shi qëtë, gjagja. Kur me ndonë që të shkojmë të noteri? Shumë mi letë, si u s'ka njeri fare brënda. Eh, ka dhe fundit u tretë, u beleck, me zi, fusim në I banane. Bujarë si ndjeni, këshu nga paracitja s'kini ndryshu fare. Po me filmin Arianit. Po mirë, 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 me gjithë se gjirimet ishin një periud shumë të vështirë me temperaturat larta. Edhe shpesherë pësarim strapot vogla vëndë vëndë, por e rëndësishme ishte që Ariani si që është I këndshëm, I talentuar, në ato që shkruan, është I këndshëm dhe I talentuar dhe në sheshtë në gjirimit, edhe I poshtë të gjitha vështirësit me respektin për punën, por edhe me bukurinë e skenarit dhe me të personajëve me të cilët ne përjetuam. E gjithë grupi I gjirimit, duke filluar nga operatori fotografisë, operatori zërit, dhe gjithë njerëzit që morën pjesë në gjirimin e këtij filmi, unë kam një konsideratë jashtëzakonshme për seriozitetin dhe punën e kryer. Ky film shprehën së shumtë I pjekurinë artistike të skenaristit dhe regjisorit Arian Çuliqi. Filmi të jep mundësinë të qeshësh, të dërohesh deri në përlotje, e për më tepër të gjykosh mbi realitetin që të rrethon. Të gjitha situatat filmike vijnë natyrshëm duke rrëfyer ngjarjen lirshëm e duke të mbajtur nën tension deri në fund. Sinqerisht, urime mik dhe koleg. Faleminderit që na krijon mundësinë për të shijuar frymtari filmike vërtet dinjitoze.